Të rishikues të RTS Shkodra ju përshëndes, si jemi së bashku në këta hapësirë të ftuarit të ditës, në të cilin kemi kënaqësinë e veçantë të kemi në studio një zotëri i cili sot kthehet në Shkodër për të prezantuar një projekt bukur artistik që mbahet nesër në datë 11 prill në Teatrin Migjeni i qytetit të Shkodrës. Është titulluar 100 vite muzikë shqiptare dhe bëhet fjalë për një ndër ikonat e muzikës shqiptare, për kompozitorin e mirënjohur Tish Daia. Ne sot kemi në studio djalin e tij Gusti Daia, me të cilin kam kënaqësinë e veçantë që të flasim lidhje me këtë koncert, por edhe me karrierën artistike të babait të tij. Mirë se erdhe Gusti, kënaqësi të kemi në RTS Shkodra. Faleminderit. E gëzohem që jam në RTS Shkodra. Është kënaqësi për ne, sepse është kënaqësi e dyfishtë se vetëm t'ju kemi ju si artist në studion tonë, por gjithashtu të flasim për një tjetër artist të madh, i cili lidhet me qytetin e Shkodrës, lidhet me Shqipërinë, lidhet me muzikën instrumentale klasike, lidhet me një, po themi, ndryshim të madh dhe rrënjësor që i bëri ai muzikës dhe që ka sjell gjithmonë risi të këndshme që vazhdojnë të ruajnë edhe sot muzikën shqiptare. Tish Daia, ky emër i madh i cili do të vinte në jetë 100 vite përpara në qytetin e Shkodrës në janarin e vitit 1926, do të kishte një karrierë e cila është për t'u lavdëruar dhe cilësohet shumë e mirë edhe sot, ku ka edhe disa tituj si artist i popullit, nder i kombit dhe që besoj për ju është një krenari e madhe, të flisni për ta. Më radhë pare jam shumë i kënaqur që organizohet ky koncert në Shkodër, për arsyen se gjatë gjithë këtij 100 vjetori vitit Tish Daia, si që quhet në Akademinë e Shkencave, nuk do ishte mirë që Shkodra mos ishte pjesë e angazhimeve. Domethënë filloi në akademi nga që ai ishte antar i akademisë, po organizohet koncerti në Shkodër, ku ishte vendlinja e tij dhe ka shumë krijimtari për Shkodrën. Do vazhdoj me një koncert në radio televizion, me operetën e ansamblit dhe do mbyllet me një rivënie të baletit Bitë të Peshkatarit në Teatrin e Operës dhe të Baletit. Domethënë Shkodra tash merr një pozicion organizues për 100 vjetorin e Tish Daiës dhe kjo na gëzon të gjithëve. Ju keni qenë pjesë e këtij organizimi dhe besoj keni pasur edhe një farë roli disi të vështirë për të përzgjedhur mes krijimtarisë së tij, sepse nuk është e thjeshtë të përzgjedhësh në krijimtarinë e Tish Daiës, një emër i kaq të madh muzikën shqiptare. Ç'është e vërteta është, jo se është babai, por Tish Daia është një nga kompozitorët e pak që i ka prek gjithë zhanret e muzikës. Domethënë duke filluar ka 9 vepra skenike, ku janë 2 opera, 2 balete dhe janë 5 opereta. Nga këto 5 opereta, 2 janë vënë në Shkodër. Është Lelaja në 1957 dhe Briarta është një operet për fëmijë. Pastaj ka vazhduar ka prek muzikën e filmit, janë 6 filma, muzika instrumentale, ka pas një periudhë shumë gjatë në ansamblin e këngëve dhe vallëve, ku krijimtaria e tij ka qenë, domethënë me vallet, me këngët, domethënë muzika popullore, është një nga pjesëmarrësit e parë në festivalet e radios, dhe në të gjitha fushat ku ai ka prekur, ai ka pas sukseset e veta. Kështu që është një kompozitor që i ka prek gjithë zhanret e muzikës. Duke e parë gjithë këtë karrierë të tij të gjatë dhe intensive, do të thoja, me kaq shumë zhvillime në çdo zhanër të muzikës ka lënë shenjën e tij, si ndjeni ju sot përballë gjithë kësaj pune që ai ka lënë si dëshmi, si trashëgimi? Sidomos për mua del një përgjegjësi e madhe, sepse në kohën që ai ka krijuar, çdo gjë ka qenë e shkruar me dorë. Dhe në gjithë dokumentacionet që unë gjej, gjithë partiturat janë të shkruar me dorë. Kështu ka qenë sistemi, nuk ka pas shtypshkronjë dhe çdo gjë është kopjuar me dorë. Kështu që më del mua përsipër që ti digitalizoj veprat. Dhe unë kam fillu këtë para 10 vjetësh me një koncert në radio që u digitalizuan Rapsodia për flaut, u digitalizuan disa vepra. Kështu që unë vazhdoj akoma dhe sot e kësaj dite, merrem me baletin, merrem me operetën Lelaja që unë kam qef që po të ishte mundur në njerë mund vej prapë në Shkodër. Sa bukur do të ishte? Sepse është krijuar në vitin 1957 dhe ka pas shumë sukses në atë kohë. Brezia i asaj kohë që e majnë mend, thonë që ka qenë diçka dhe nesër në koncert, ne prandaj biseduam edhe me Frederikun dhe ai do këndoi një arje nga opereta Lelaja bashkë me një këngëtare, Anjeza Markun.
Do të jenë të dy së bashku në një duet shumë të Një bukur. duet edhe shumë i bukur dueti. A mund të ndajmë diçka tjetër nga ky koncert që jepet nesër për publikun dhe me qira fjala ju ftojmë të gjithëve të bëheni pjesë, është në orën 19 në Teatrin Migjeni, ditën e shtunë, dhe atë 11 prill ju ftojmë të gjithëve, sepse hyrja është e lirë dhe është një koncert që realisht nuk duhet humbur. Çfarë mund të ndajmë diçka për teleshikuesit? Çfarë do të ketë ky koncert? E rëndësishme për mua që unë arrita ta kuptoj ditët se unë kam ardhur, kam një javë që jam në Shkodër, është që të bëhet lidhja e brezit të ri me muzikën tradicionale, pa shumë instrumentistë në orkestër, që nuk i kanë luajtur këto vepra ndonjëherë. Sa kënaqësi besoj është për secilin. Shumica e njerëzve e njohin babain tim ndërmjet Halil Daris, e njohin ndërmjet disa këngëve që siç është Flakë e Borë, Natën Vonë. Ka shumë këngë të tjera, për shembull Frederiku vetë që kur ja dhash këngët, i thash do shohim këto 3 këngë. A unë tha pse këtë babi e ka bë. Domethënë shumë këngë të tjera janë popularizuar dhe njerëzit i kujtojnë se janë këngë popullore. E para si t'ja bëjmë xhan, e dyta është Gajde Gjiu, siç ka qenë përpara sot kafes kooperativa. Unë bilesat kur po bëshim prova para 2 ditësh i tregova se kisha një regjistrim të originalit me Drita Papajani 1968, kur është bë Gajde Gjiu. Kështu që është mirë për brezin e ri që të njohin autorin, jo vetëm ajo, po dhe orkestra simfonike. Rapsodia për flaut, janë disa vepra tjera që nuk i kishin luajtur ndonjëherë. Domethënë, kjo është rëndësia për mua e këtij koncerti, që brezi i ri të ketë një njohje me kompozitorin. Shumë vepra të tij lidhen drejt për drejt me Shkodrën. Pa, është e vërteta. Dhe me artistët shkodran, sepse shumë vepra i ka shkruar për instrumentistët, për këngëtarët e Shkodrës, dhe duket sikur ju kanë qëndruar fikse atyre. Për shembull, Rapsodia për flaut është një bashkëpunim me flautistin e njohur Gjolin Shestani, që ishte shkodran. Dhe me shumë këngëtarë tjerë, kemi rastin e këngës Flakë e Borë. Në festivalin e parë të radios, i matë kishte erë pranverore me Vaçezelën, që u quajt një këngë që nuk ishte e arritur, e kishte ritme të huaja, kështu që Vaqa nuk pranoi që të këndonte në festivalin e dytë. I tregoi këngën Flakë e Borë dhe tha, "No, me ty nuk merrem." Sepse kishte kaluar një eksperiencë. E kishin heq nga ata 3 Vaçet dhe tha nuk pranoj, tha. Atëherë i mate erdhi këtu, ka qenë në të parë që ka në festivalin e pionerëve dhe gjeti Nikoleta Shoshin. Ishte mund të ketë 16-17 vjeç dhe e mori në Tiranë, ja mësoi këngën dhe Nikoleta mori çmimin e parë. Domethënë ishte nga Shkodra. Çfarë kujton nga jeta e tij? Atë pjesë që keni jetuar ndoshta së bashku? Shumë e vështirë, sepse ai ishte shumë punëtor. Domethënë periudhën më të madhe e kalonte në ansambël, kur vinte në shtëpi rregullonte normalisht mundësitë nuk ishin si kishin studio punimi. Domethënë ne binim me fletë dhe ai vazhdonte punonte gjithë natën, orkestronte. Pastaj ishte pjesën tjetër me familjen e shumë me humor, qeflia mëlcinash, domethënë ishte shumë i dhënur mas gatimit të ëmbëlsirave. Ishte njëri i gazmor, shumë familjar. Sa përgjithësi dhe sa fat është një herë të jesh djali i një artisti të tillë, sepse në momentin kur zgjedh të ndjekësh edhe të njëjtën rrugë, besoj përgjithësia është e dyfisht për të i kaluar ndoshta edhe atë që ka arritur. Për mua shumë e vështirë, sepse normalisht në çdo moment gjithë tregojnë gishtin thonë djali filanit. Edhe që të ndjekësh rrugën e tij është e vështirë. Një nga zgjedhjet e mia që unë u largova, domethënë krijova dhe unë atë fizionominë time, arrita punët e mia, domethënë pa pas atë mbikëqyrjen e emrit të tij. Pata një problem kur bëra master degree në Amerikë. Më erdhi mësuesja më tha, "Çfarë ke këtë?" Ishte një almanak për muzikën botërore, Groove Encyclopedia. Edhe në faqen me D ishte emri Daia. Më tha, "Si mirëmi jote?" Thash, "Babai im", thash. Sa e bukur. Shumë interesante ishte. Besoj ka shumë kujtime të bukura që gusti i mban me vete dhe në këtë ditë kur bësh gati për koncertin e tij që dedikohet pikërisht këtij artisti, besoj të vinë edhe në mendje. Po, duke biseduar sepse unë pata rastin që është hera parë që unë njifem me dirigjenten, me Eldën. Dhe doja të hyja në atmosferë me Eldën, që dhe Elda të hynte në ambientin, në
në karakterin ti, po ta vesh re dy persona, edhe Valbona, po vetëm Riku dhe Justina janë ato që kanë pas mundësinë të bashkëpunojnë me. Dhe që e kanë njohur. E kanë njoh nga afër. Elda ka qenë studente, nuk ka qenë studente e kompozicionit. Kështu që Valbona e ka njoft se kanë qenë në shkollë, kurse Justina ka bashkëpunuar më tepër. Justina ka këndnu këngët e babit në festivalin e 7, mos gaboj, ka qenë Motivi i ri, ka qenë Tesh Amin, ka qenë 2-3 këngë para festivaleve, festivali 7 dhe festivali 8, mos gaboj. Pastaj, kur Justinën e ndaluan me kënu, rikthimi i Justinës erdhi me këngën Mall për Vendlindjen, që ka ngel një si këngë e saja. Saja. Është në fakt edhe pjesë e koncertit që në të është edhe pjesë e koncertit, do e kënoj Justina dhe nuk do e kënoj me orkestër të madhe, ka preferuar më tepër ta interpretoj ashtu siç do Justina. Është një artiste e madhe që i lejohet të krijojë skenat e veta. Patjetër, dhe do të ketë një emocion të veçantë. Ne në fakt kemi pasur rastin të takojmë edhe më herët edhe të bashkëbisedojmë në lidhje me krijimtarinë e tij muzikore dhe disa këngë janë kontestuar fort, sidomos në ato vite në të cilat festivali shikohej me lupën e gjërave të ndaluara. Si ka qenë për një artist që ndaloje të bënte atë që donte, si e ndjente ti këtë? Them të drejtën, ai ka krijimet e para, po të veshre në festivale, ishin deri në vitet 70, 71, 72, deri mas natës vonë. Kanë pas një lloj lirie, megjithëse u kritikonin, pra festivali 2 është kritikuar shumë, Flakebor, i njëjti dhe festivali 11. Mas festivalit 11-12, po ta vesh edhe krijimtarit fillon u rrallon, domethënë çdo gjë ishte e kontrolluar, kështu që pati problem nga krijuesit. Sidomos mas viteve 70, për mendimin tim. Por para viteve 70, ai ka një krijimtari shumë, domethënë janë 2 opereta, është Opera Pranvera në vitin 1960, ka kriju baletin e parë shqiptar në 1963, është Opereta Vjeshta Art në 1964, ishte një kompozitor prodhimtar. Muzik filmi gjithashtu? Muzik filmi, muzikën e parë të filmit e ka në Moskë me Moskë Film. Tingujt e luftës më pas? Më pas është Fëmia i parë 1958, që u quajtë filmi i parë shqiptar, po me metrazh shkurtër. Është Debatiku, është Komisari Dritës, Tinguj lufte, Kryengritje në pallat, mos harroj një tjetër. Domethënë ka pas edhe muzik filmi shumë. Nga gjithçka që bënte, çfarë i pëlqente më shumë? Cila ishte ajo që e kënaqte dhe e plotësonte këtë artist? Ai, atë që thash edhe në fillim, nga që kishte prek gjithë fushat, nuk kishte dallim te muzika simfonike, apo te kënga, apo te ansambli. Nuk i ndante dot. Nuk i ndante dot. Domethënë, i kishte prek gjitha fushat, gjithë zhanret e muzikës, kështu që nuk kishte ndonjë ndarje që thotë më pëlqen muzika lehtë ose më pëlqen muzika simfonike, jo, i kishte provu të gjitha. Ka qenë një vit plot me angazhime edhe për ju. Sepse rikthimi nga Shtetet e Bashkuara këtu. Po, dhe për punë, nuk është kollaj, domethënë që të vi u organizu për herë të parë, organizu në fillim të vitit në Akademitë Shkencave. Tashti është koncerti i Shkodrës dhe kam një punë shumë të madhe me baletin sepse tash duhen digitalizu gjithë veprat. Edhe çdo njeri pret nga ty që ti çosh partiturat edhe Ndihmë ke pasur ndo pak? Apo ke kërkuar ndihmë më saktë në këtë drejtim? Të them, këtë janë një pasuri kombëtare në fund të ditës. them të drejtën, më bë shumë qefi që nuk pata problem për shembull për koncertin e Shkodrës, radio, opera, gjithë më kanë pretenduar, domethënë ka lënë një emër shumë të mirë që angazhimet e tyre i realizojnë kollaj, kam përshtypjen, dhe realizojnë. Janë dyert të hapura për emra të Po, tjerë. shumë, jam shumë i lumtur që po bëhet koncerti në Shkodër. Cili duhet ishte një mesazh që përcjellim sot për publikun në këtë kohë kur muzika është tjetër çka nga ajo që bënte Tish Daia ose pasardhësit e tij? Këto u munduan shumë për ta kanalizuar muzikën shqiptare në muzikën e mirëfill. Shpesh për shembull krijimet e tij të para, po t'i vëmë re, për shembull me lulet bukura, kënga i Krushve, Qika mori qik, që më vonë u quajtën edhe kënga qytetare shkodrane. Ka shumë nga këto kritikët e muzikës që e analizojnë dhe thonë si ka mundësi një fëmijë 13 vjeçar të kishte një bisturi kaq të hollë sa ta ndate muzikën
se këtu kishte edhe nuancat të muzikës orientale, kishte nuancat të muzikës, dhe kishte, po t'i veshre këngët janë të shkëputura, janë të pastra. Dhe më thënë shumë interesante në moshën aq të vogël 13 vjeçare. Ajo, atë lloj muzike që ka shkruajt. Dhe besoj kjo është e lloj muzike që duhet vazhdoj të na shoqëroj dhe me shumë krenari të themi që është muzika qytetare shkodrane. Muzika qytetare shkodrane, pa. Guston të falenderoj që ishe me ne në studio. Edhe unë gjithashtu. Është vërtet kënaqësi që të kishim në këtë bisedë, por gjithashtu që do ta japim këtë koncert në RTS Shkodra, duke qenë se është ekskluzivitet i televizionit ton, dhe në ditët të në vijim do të keni mundësinë ta ndiqni edhe në ekranin ton. Ndërkohë ju ftojmë edhe një herë tjetër nesër mbrëmë në orën 19 në teatrin Migjeni. 100 vite muzik, një mbrëmje dedikuar artistit të popullit, kompozitorit të mirënjohur, Nderit të Kombit, Tish Daia. Faleminderit që ishit me ne dhe që ndruat në këtë hapësirë speciale në RTS Shkodra. Së bashku do të ritakohemi në të tjera programe.